suria, e gen bate tia, ferin si tratia. Një heruan prove, dashurin dhurove, e pas taj kur shkove sula i mrove. Prite, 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 prit, prit me lete, prit me dit, prit sa shpirti më shmerzit, duke prit. Kuriv nga zemera, dashuria jote, shkon te tjera pëmera. Njëher më prentove, e pasaj më shtrove, e futjet e mia i harove. Prite, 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 prit, prit me lete, prit me dit, prit sa shpirti më shmerzit, duke prit. Artistët e humorit, Simoni, Jaldëzi dhe Kalemi. Ka po përna shtu kalem, po lezona? Ja, bashva. Po? O, ku vinë për zemë, na imë se pesi jëmë hikë të në punë, bashva vaminë e kurës blejë drumë. Me që ashti i flogën, fok, fok. Librat. Po t'y be. I që një djegë. Po ju knaqëm pashtë të zutin. Merhaba. Merhabalar. Oh, merhaba. Oh, pasha, familjen ma knoqë që zemrën deri të zemrat. Po i ka 20 vjetë bërse kom një kanë të bo marhabo, që të ma kanë për ushtirtin, da farë ku lera. Tëngë, co ki, të firë, ki të firë. Allah ine, apë më thullë herë marhabo, bre. Allah më jurëm. Ka përët? Ne diyorsunuz efendim? Anlamıyorum. Merhaba. Merhaba. Ta hong saluskin. Çişin aynı mir. Halisdar. Ben Yıldız. Bu? Türkiye'den geldim. Tayyip Erdoğan bana buraya getirdi. Kamardı pri Türkiye për me rishiku historia. Ne razumë sërë për jako da dojtë më jashtë atërë në shurë. Na e ma përmër vesh t'ja unë, sa s'për marrës? E ja, asë në me. Asë në valoj, sa përmër për fleta? Bak, bak. He. Une jom Yaldızi. Po? Kom ardh për Türkiye. A, Turkisia? Evet. Po e në të përqofi posh familët. Oha. Po qish është Ibrahimi posh familën? Anlam jurëm, hangi Ibrahim? Së mërë vesh, ha? Jo. Ibrahimi bre...
Jem të rëllohu brëndajmë. Mida, mida! A vedin? Mida. Jo, jo. Kjo, sa tri se zonohem, mos të eqe. Jok. Jo, s'pe merë vesh. Ibrahim bre, sinat e trenat, vuzi. A vedin? Jo, jo. Jap ma yle. Jok. Gëm të nuk o flisht. Po, treni, e minja, e minja, për pak e pështani. Ibrahim tatlës është. Tatlës isi. Eve, teve, qoki, qoki zë. Kake, jo qoki pa koni, bali goto. Që në bëjallë dëshka pa tëmë? Pasha zutin, qatë shumë e dujmë na Ibrahimin, sa që na kur shtrufe, nas pa tonë se shtrujnë. Gruja jeme, e shtretë në sanë për vetë, njo për mu njo Ibrahimit. Jo që ha Ibrahimit, po kur den televizor, bine në tashetë e pritë sa honen. Po, që shumë shtë kybre, sultoni. Hangi Sultan, kush? Që Hangi Sultan? Qësh mi ka dzubër nëjmë? Ajo. Kryetor, Hashim Thoqi. Hashim Thoqi. Ajo. Së për mërvesh, a? Jo. Sultan i Kosovës, a? U mja përmen, së këndërbiu në zguzurin, sa i ka përri këta. A, po. Ja mu s'ja përmen. Gëm! Sultan Hyrimin. A, biliru. A për mërvesh? Qoki, qoki gëzal, qoki. Sultan Süleyman, ama... Unë s'po kom shumë vakit me këqyrë, sultane. Sekcion e qa? Jo, jo. Ja, sekcion e dirë, sekcion e atë e na! Ha, ha! Si të vjen vokët e serialet, veç unë gjënë gëtë, ja apin kom para televizorit. Rëp! Ele me bëthë mja me këbëk, rrë t'i ka në në shkurtu në dangë, dy kishë nërtu. Jo, të jo seksion e e që di rëtë. Sultan, që gëzel, selam barë e vetë. Ba, ha, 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 ku bërë që, ha, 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 kalem. Ata, të qërë, ha, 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 shef. Hadi, sa orë një për të kalki. Ku shë kjo? Hyrimi. Ku hyrimi? Ba, hadi, me sotë, hadi. Hadi, për të i të rëtë. Mera, valar. Nasën sënës, imi sënës. Ben jaldës, geldim Türkiye'den. Historia için. Mira, urna, uçun zyre. Teşekkürler. Uçun zyre. Çok teşekkürler. Mirë se erdhe. Uçun urna ulëni. Jaldez apo? Evet. E shka muj me të një muë në ty? Une kom ardhë pri Türkiyës për me ri shiku historien Kosova da. Sa va, Simon? A jeni ju pasha i arsimet? Ha? Po, pasha, po, drejtori. Ja të në glavni. Ben Türkiye'den geldim. Po? Shimdi ta i përdoan bana buria getir dia? Po, ty i me qashtë jo. Ishle nësë gjithjo. Kosova i qim biraz i japë gjaz jani. Apo marri shvesh? Po, ty i për sanë s'pat marrë. Po, orde, shka më imet një mune? Pasha e arsime. Po, drejtore, po. Pasha drejtore? Po, drejtore pasha. Okej, drejtore e fendi. Kalem a fenet e ja? Ha? Po thot drejtore fenet e? Ja, ti bënë e ju. Valo, ajo në ja. Po, pëse tha kjo drejtore fenet e? Ba, kina e ma vazhë ka fenet. Po da larë, kesh kuptim larë? Jok, efendim, Tyrqe, Arnauqe, efendim, pipiq, zotnia. Ka pa, Simon? Ta, efendim, do më thonë feneti, turqisht, po do ishe mi thonë zotni, feneti. Jo, e di, fene zotni. Po. E në kohë pro që i thërë fene zotni, ndë kohë këna purë, o me mojë. Fena porda? Ja, s'jan njajt, ja. Lisoj. Ja, që fa njësoj ta mu me kalëzaj qikës? Ja, që kanë gëtë i mirë. Fena është e hollë finjës, një jetit. A kja, kja është ka pa tha mu në kjo është e mollë. Kja o kse mollë tërët, që... Nga gëtë i kalëzaj kretë, që kjo tërët, apë mërvesh. E vetë. Kjo qa që mollë që najma bozës në bëpa i dojë që të qatozi. Jo, hajde! Qo gjyzel, bu! Shko bëna i dy kafe, hajt! U kry! Hajt, pikruj, pikruj! Shka deshte me të një mu jaldes, beri shiku, shka... E vet, une kamar... Hajt, bre, hajt! Hajt, se pa kam që jam jo kësijur! Hec, bre!
Qo gizeni dior? Budalar, budalar. Budales ja për të atë jalë dhe. Hajt pak, më pak alë po. Hajt por bo. Bine i kofet. Ska të eshte me të një mu? Kom ardhë për me rishkru historin. Më kam pru për Tyrkje. Në grejt kina në regull. Të e prat mund. Jo, fa. He, e s'ke ma përmën që ashti jo, fa? Hetë pra se tërqesh jam të foli, o fa. Tërqesh jam për për di balmin, është që po ka hetë. Jaldes, e ku po do mja njësti me ndryshu? Ku po do mja njësti? Nesja ku dush, se lutë kësh pasa familjës. Jaldes, apo do të histori jo krytë ndryshu me ki, apo do të ndryshoj matematikën? Jo, kjo. Vetë po kam qef me qero, si unë kur dush të bajnë matematikë, 2 plus 2 bojnë 5. U kryj kjo punë. Jo, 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 këte na 2 plus 2 bojnë dërtë, 4. O, të na bojnë sa dushoj motër, hekler gotin, gëmë. Apo do me qarosë në pishpis me të ndryshu dhe geografin krejt. Apo do po dhjive në të zerën prizën që tash sëllura. E jo, kjo, kështë këtë shë kjo. Apo do, jo, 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 po kam shën me qarosë vetë, apo do bjesht të shore të zerën në Karadag, dikon vishë lem qarosë dhe shka. Jo, histori jo, kry. Jo, kjo, këtë shë kjo lërë. Sa, dhe gjë, vishë historin. Vishë historin, e vetë. A, ne s'ka problem, historin. Historin e shqiptare. E vetë. E, ku po thumë janis, atë janisën pi Ismail Qemojlit e Knena. Ismail Beu Qemojlit, jo këpi Iskender Beut. Besa, besa pi Gjon Kastriotit. Apo dish aty ku shkrun Gjon Kastrioti, kan ardh askerat e Turkise, kan marrë me gjithë e vladat e vetë, me zorë. Fshia aty, shkruje Gjon Kastrioti me vladat e vetë, kan ardh për qef Turkise, e Turkije që gëzelë. Po, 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 o kry, o kry, o kry. Kalem, bine i kofës o këzumë, u bo për herë. Bine i kofës. Bine, ku janë kofës? A si pruna? Jo. Se si prune? Po, a bita të nguva, lo janë dero. O, ta, o, e dreshi, po, me. Ka vantash? O këzumë, o këbë. E, me. Me ndryshojmë historinë kësmerë. Qëllën histori? Për s'ka, për hartë ku? Hitë për dërën, qëllën histori? Për dërën, qëllën histori? Jok, jok, për para ka shkru me gjak, tash me kompjuter. Na nuk këna pas kompjuter. Na historinë këna shkru me gjak, edhe pa dhe e kënë historia së nëshën sëjpe. Hitë me smullare, së sëjpe. Ba. Hitë sëjpe. Hitë. Shka të shëmë historisë, edhe o krypë una. Mosu po blinë në rëvot. E, që është me të mje shpjetin ma merë. E s'ka zot një këto me ndryshu historinë, një herë s'ka, s'ka zot një tash mulli komune, historinë e Kosovës e Shqiptarve, s'ka me ndryshu edhe pejt, s'ka me... Po më su boni, bërë vos, pak, pak, pak. Me t'mirë do t'jetin rojmë, do me t'mirë. Pak, pak, e vesh. Unë e t'a ndryshoj, hetë t'i kam me mund. Kanë pa do me ndryshu t'i bre. Historinë. Dhe në pisë, në pisë. O ti më ndryshu t'i bre. O ti, o ti, o ti, o
Hamiri, a vetë vetë kush ka vesha? Jo, valla, mos më vetë hysë, s'jo me interesu me me kalzu. Thuja dhe qatë pjesën e dytë, mos më kalza. Ishte kjo e tërë, ana e më pleni mirë, më droni bukur, në gjohuni në pace, zoti ju rujtë të dhe që t'jene. Ljumë na, që ju kene. Na të në mirë, miru pafim javës tjetër. Miru pafim.